Shkrimtari, poeti dhe studiuesi letërsisë Sadik Bejko analizon botimin e materialit të studiuesit aurontare Drithie mbi Camajn dhe Koliqin në pejsazhe të fjalës, ku dy shkrimtarët trajtohen si informatorë të agjensive të huaja të spionazhit. Bejko mendon se ne këtë publikim nuk duhet ta trajtojmë si histori policeske, sepse asnjë zbulim i arkivave agjenturore nuk e rrezon veprën e tyre në kulturën shqiptare. Çdo zbulim arkivor ngjall diskutim. Po për më unë jam për hapjen e arkive, për përveshtrimin e tyre. Asnjë zbulim arkivor nuk e rrezon vlerën kulturore të këtyre dy personaliteteve. Këto kanë të bëjnë me jetën e tyre, po jo me veprën e tyre. Vepra e tyre është bazike themelore për letësi shqipe. Profesori shprehet se infiltrimi i këtyre shkrimtarve në këto agjentura është frytëzuar për botimin e veprave të tyre. Ka qenë shekulli i 20 i cili i ka përdorur shkrimtarët. Inteligjenca perëndimore pati këtë pikësynim, pati filozofinë e Antonio Gramsci, që thoshte, kush ka me vete intelektualet, ai e fiton luftën. Në këtë kuptim, shumë shkrimtarë, me njëherë u rekrutuan nga agjencitë më të rëndësishme botërore, nga CIA, nga FBI, nga shumë agjenci, dhe këto shkrimtarë ju vunë në dispozicion këtyre agjencive jo për t'i bërë spion, po për t'i nxitur si intelektual, për t'i sponsorizuar. Marin Barleti nuk do t'a boton të do veprën e vetë të famshme, të Skënder Beu në qopë, se nuk do t'a ndimon të Republika e Venedikut, ku a i ishte i punësuar, si klerik. A i e bëri veprën, ku do t'a sponsorizonte? Prandaj, si pas ti, jo vetëm akademia, por edhe shteti duhet të financojnë që të bëhen studime më serioze, përsa i përket shkrimtarve shqiptarë që kanë jetuar dhe punuar jashtë vendit. Kjo mund të jetë një nxitje shumë e mirë për akademinë, sepse që të bësh një vëzhgim në anën tjetër të jetës së shkrimtarëve, të një personaliteteve që janë jashtë Shqipërisë, kjo kërkon një program, një hulumtim studimor i cili kushton. Në qoftë se shteti shqiptar e programon, atëherë kjo mund të hulumtohet në mënyrë shkencore. Ndërsa shton mëtej se në veprat e tyre nuk ka asnjë element antikombëtar. Asnjë autor nga këta që kanë jetuar në diasporë nuk ka vepra antikombëtare. Studiuesi përfundon se çdo tentativë për të parë ndarjet krajnore në kulturën shqiptare është e gabuar.